Tregon Abdullah ibn Mesud i thot e pyta pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe i thash, ja Rasul Allah, ejjul a'mali afdal. O pejgamberin Zotit, kush është puna më e mirë që mund bëj njeriu në jetën e kësaj bote? Kale, es salatu ala waktiha. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ta falësh namazin në kohë. Kultu thumme ej, thash pejgamberi Zotit, po mbas namazit në kohë, kush vjen? Kale, birrul walidein. Tha respekti dhe bamirësia ndaj prindërve.